Dhuna që ushtrojt ndaj fëmijave është në shifra alarmante. Të dhenat globale të publikuar nga organizata botrore e shëndetsis, flasin për mbi një miliard fëmi të moshës 27 vjeq, të cilat përjetojnë të paktën një form dhuna. Rëth 3 në 5 fëmi ndëshkohen regullisht fizikisht në shtëpi, dërkoj që një në 5 vajza dhe një në 7 djem përjetojnë dhunë seksuale. Kjo situat ka bërë që më shumë se 100 qeveri të mblitha në të parën konferencë ministrore me qëlim angazhimin për t'i dhënë fund dhunës ndaj fëmijëve, përfshirë edhe asaj brënda shtëpis, më shumë se gjysma e fëmijëve në botë përjetoj një formë dhuna, përfshirë keqtrajtimin, dëshkimin trupor nga të abuzimin fizikus e emocional, si dhe dhunën seksuale. Dhunë ndaj fëmijëve shpesh ndodh prapa dyerve të mbyllura dhe mbetet e paregjistruar. O bësh vlerëson se më pak se gjysma e fëmijëve të prekur tregojnë se kanë përjetuar dhunë dhe më pak se 10% marrin ndihmë. Dhuna ndaj fëmijëve është një shkelje e rëndë të drejtave të tyre dhe rrit rrezikun për probleme të shëndetit afat shkurtër dhe afat gjatë. Për disa fëmijë, dhuna çon në vdekje ose lëndime të rënda. Çdo 13 minuta një fëmijë ose adoleshent vdes si pasojë e vrasjes, duke rezultuar në rreth 40.000 vdekje të parandalueshme çdo vit. Për të tjerët dhuna sjell si pasoja të rënda si ankthi, depresioni, sjellje si rrezikshme si përdorimi i substancave dhe ulja arritjeve akademike.